Kjo është Rosalinda Konomi, 42 vjeçare, që për organet e rendit njihet si ajdute seriale. Ajo u arrestua vetëm 6 ditë pasi doli nga burgu, ku kishte vuajtur rreth 2 vite gjysmë heqje lirie, po për vjedhje. Edhe këtë radhë, Konomi u arrestua për të njëjtën vepër penale, ato të vjedhjes pasi në një dyqan rrobash për fëmijë në Tiranë, ajo kishte vjedhur një çantë dore me rreth 4500 lekë brenda. Por para gjyqtarës së masave, Mariana Dedi, që zhvilloi seancën gjyqësore me dyert të mbyllura, 42 vjeçaria ka mohuar akuzën. Ajo ka pretenduar se çantën e dorës me paratë brenda saj i kishte gjetur në trotuar. Pretendimin e të dyshuarës mësohet se ka kundërshtuar prokurori Drita Nushi, i cili kujtoi gjykatës se prokuroria ka siguruar pamjet filmike kamerave të sigurisë të dyqanit, ku Rosalinda Konomi është pikasur duke vjedhur çantën e dorës. Për këtë fakt, mësohet se prokurori Nushi kërkoi që ndaj 42 vjeçares të caktohet masa e sigurisë arrest me burg dhe të zhvillohet gjykimi drejt për drejt. Kërkesë kjo që u pranua nga gjykata, e cila veç caktimit të masës së arrestit me burg, i la kohë një javë prokurorit të përgatisë konkluzionet përfundimtare. Nga ana tjetër, e dyshuara Rosalinda Konomi njihet nga organet e rendit për vjedhje të çantave të dorës, pasi rezulton se është dënuar disa herë në Shqipëri për të njëjtën skem vjedhjesh. Por dënimi i fundit i saj i erdhi nga gjykata e Tiranës, pasi kishte tentuar të vjedh çantën e bashkëshortes së zëvendës drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, veprim për të cilën u dënua me 2 vjet e 6 muaj burg.